Indrit Shaqa, i dënuari me burgim të përjetshëm që u plagos brenda qelive të burgut të Peqinit, ka bëhuar se i kishin ofruar pagesë 200.000 euro në dy raste për të vrarë Arben Leshin, i cili u ekzekutua nga Sokol Mjacaj. Ai ka gjetur në qeli dy herë dy letra me mesazhe që i ofronin 200.000 euro për ta helmuar, të cilat ja ka treguar menjëherë Leshit. Shaqa u tha hetuesve se një letër paralajmëruese kishte marrë edhe vet Arben Leshi. Gjatë kohës që kam qenë në burg dy herë në sportelin e derës së dhomës, kam gjetur dy letra të shkruara me shkrim dore. Një herë 4 vjet më parë dhe rreth një vit e gjysmë më parë në burgun e Peqinit, me të njëjtën përmbajtje. Do të paguajm 200.000 euro, do të sigurojmë edhe helmin që të kryesh vdekjen e Arben Leshit. Nëse je dakord, në të dyja rastet më kanë thënë na kthe përgjigje në letër. Në të dyja rastet letrat ja kam dhënë Arben Leshit, për të cilin deklaroj se ka dieni gjithë burgu. Kam pasur marrëdhënie të mira në fushkruj, ndërsa më pas i kam prishur për shkak sepse i përbuste fen. Një anonim i ka dërguar letër Arben Leshit tek dhoma se paralajmërojnë se për kokën tënde do të paguajmë 200.000 euro dhe për Gjeladin Krujën 200.000 euro të tjera. Rreth orës 13:40 Sokol Mjacaj ne kanë thirrur të ngjitej në katin e dytë ku takoi të dënuarin Ilir Çekrezi, edhe ky në të njëjtin sektor, i cili i tha Sokolit që i ka dal emri për në 41 bis. Sipas policisë të burgut Ilir Balla, pasi folën disa sekonda me njëri tjetrin, Sokoli zbriti për një kafe. Te makineta e cila ndodhet në fushën e Ajrimit dhe gjatë rrugës, ndërojnë në dritaren e dhomës e Ilir Xhakjes dhe Indrit Shaqes, e cila ndodhet përballë ambienteve të Ajrimit. I thirrë Indritit duke i trokitur në xham, dhe menjëherë pas këtij momenti u dëgjuan tre krisma. Ilir Shaqa në dëshminë e tij shpjegon se po gatuante në ato momente. Ka qenë policisë sipas tij, që i ka thënë se po thërrisnin. Kur është afruar ka parë Sokol Mjacajn, i cili i ka thënë të njoftoj Arben Leshin pasi kishte diçka për t'i thënë. Sapo ai është afruar te dritarja, ka dëgjuar një krismë si kapsoll dhe Arbenin që po humbte ekuilibrin. Është afruar te dritarja dhe ka nisur ta shajë Mjacajn. Në këtë moment është e paqartë kur është qelluar drejt Shaqes, pasi në dëshminë e tij ai nuk e sqaron në mënyrë fikse. Pasi qelloi 3 herë me plumba, Sokol Mjacaj i ka vënë armën në gjoks policit Balla, duke i thënë: "Mos u afro se po lëvize, edhe një hap do të të vras. Nuk kam punë me ty." Dhe menjëherë është nisur te dera e Rimit, e cila të nxirr në kuzhinë dhe i drejton armën policit Indrit Dubali, duke i thënë: "Hap derën se të vrava." I cili hapi në kërcënimin e armës. Mjacaj më pas e mori me vete në drejtim të kuzhinës. Pas kësaj Sokol Mjacaj hyri në dhomën e takimit të familjarëve bashkë me armën. Drejtori i burgut thotë se aty mbylli derën me lozë nga brenda. Është afruar dhe Mjacaj ka kërkuar që donte prokurorin dhe se do të dorëzonte armën. Në këtë moment Kamber Hoxha ka telefonuar drejtorin e përgjithshëm Admir Abria, i cili i ka raportuar çfarë kishte ndodhur. Hoxha thot më tej se ka qëndruar pas derës dhe Sokol Mjacaj të vetme në kërkesë përsëriste ardhjen e prokurorit. Në rreth 90 minuta qëndrim negociatash, Sokol Mjacaj i ka rrëfyer Hoxhës se armën e ka futur në burg përmes kutisë së qumshtit. Pas shumë negociatash bashkë me drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, i janë dhënë një palë pranga me të cilat u prangos vet dhe e la armën në tokë siç ishte rënë dakord. Mjacaj hapi derën dhe u dorëzua. Më herët gjatë ditës në burgun e Peqinit për inspektim ka qenë edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së burgjeve, Paulin Ratja, i cili përmendet në deklarimet e specialistit të regjimit të posaçëm 41 bis.